Shtëpia e Ëndrave. Po Zhegu Brothers ka bërë një lagje që quhet Vargu i Blert në kryeqytet, afër Gërmis dhe afër Tokbashës, me një natyrë të mirë, me një qetësi të madhe, por që është afër qytetit. Ju keni çdo institucion afër dhe mund të arrini herët në mëngjes, në punët tuaj, në shkollët tuaj, por ja që do të jetoni në një ambient, ta themi, fshati, natyrë të bukur. Vargu i Blert ka një numër të limituar të shtëpive, disa prej tyreve edhe janë shitur, ka mbetur një numër i pakt i atyre që nuk janë shitur ende. Ajo që ka ju duhet të bëni është të shkoni në faqen e Pozhegu Brothers, qoftë në Facebook, qoftë në Instagram, të klikoni, të shikoni modelet e shtëpive, mundësitë e shitjes që janë shumë të leverdishme për secilin buxhet dhe secilin familje dhe t'ju shkruani në faqet të tyre për caktimin një termini që më shku me i pa shtëpit, pse jo, edhe me ba një kontrat rreth blerjes së kësaj shtëpie. Po Zhegu Brothers, për ndryshe, ka edhe një numër të madh të mundësive të pagesës, qoftë të shtëpive apo qoftë edhe të banesave që ofrojnë në kryeqytet.